Ka zbritur pas disa orë negociatash me policinë e Fierit dhe familjarët naftëtari 60 vjeçar Agim Yrdini, që kërcënoi se do të vethidhej nga 40 metra lartësi. Lutja e vajzës dhe familjarëve, por dhe premtimi i përfaqësuesit të firmës se do t'i kalohen pagat e prapambetura, bindën punëtorin e rafinerisë së naftës në Fier të Zbres. Babai 6 fëmijëve kishte parë si zgjidhje të vetme këtë formë proteste pas heshtjes dhe mosreagimit. Vendimin final për të zbritur nga uxhaku i 60 furrave e mori vetëm pas premtimit nga përfaqësuesi i firmës për likuidim të pagave të prapambetura. Ore zbrit të marrësh lekët tashti. Pas zbritjes nga uxhaku, 60 vjeçari u transportua me ambulancë në spitalin e Fierit për kontroll mjekësor. Hajde na kaj ditë pa ngren, të hidhesh në lart. Po po. Edhe mos kishte ardhur ai në ato momente unde në atë kohë do dorë vitesh. Dhe qofse nuk do ma zgjidhej problemin, të nesmen prapa të punka. Ndërkohë mbeten ende pas zgjidhje 10 punëtorë të tjerë të uzinës së përpunimit të naftës, që thonë se kanë 4 muaj pa marr paga dhe 22 muaj pa depozituar sigurimet shoqërore. Tetor, nëndor, dhjetor, jemi dhe janarin tash. Po punojmë. Ne s'kemë aparat. Mirë tani në janar se po punojmë se na ka praktikuar e pronari ka ikur fare, nuk duket. Ka pronar kjo. Po në tetor, në nëndor, në dhjetor kemi përpunuar me 10 mijë ton naftë në këtë uzinë këtu. Janë përfituar me mirë ton karburante, të gjitha janë shitur. Kan mbi 30 vjet, kanë 40, kanë 47, kanë 50, 49, kanë 50. Vim për tre arsye. Pagat. Sigurimet, punë. Do më dhënë, punë, kjo uzine është në gjendje pune. Reagimin e saj, shoqëria e Trading Petrol and Drilling SHA, një nga kontraktorët e armës, shpjegon se në bazë të marrëveshjes së firmosur, përgjegjësitë dhe detyrimet ndaj punonjësve që ndrojnë me kompaninë armë.